Në qytetin e Durrësit për 3 ditë me radhë është zhvilluar festivali 21 ndërkombëtar për fëmijë me lojra dhe këngë valle, i titulluar Luajm dhe Vallëzojm. Ky festival ka në vazhdim edicionet të mëparshme të organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve të Durrësit. Në të patë një pjesëmarrje të madhe fëmijësh nga zonat të ndryshme të vendit tonë, nga shtetet ballkanike dhe më gjerë. Rreth 400 fëmijë dhe 150 mësues e kujdestar të tyre për 3 ditë me radhë kanë shpalosur folklorin e tyre në përmjet këngëve, vallëve dhe lojrave. Në festival u paraqiten në të gjitha format, muzika burimore të gjitha trevave dhe vendeve pjesëmarrëse, duke shpalosur njëkohësisht një larmi të madhe kostumografisë popullore dhe këngëve të çdo vendi. Këto morën pjesë 30 grupe nga 30 vende të rajonit, si nga Kosova, Bosnjë-Hercegovina, Mali i Zi, Serbia, Ukraina e tjerë. Në fjalën e hapjes së këtij festivali fëmijëror, Drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve në Durrës, Avni Çuni, është shprehur. Festivali ndërkombëtar i lojrave dhe valleve për fëmijë, Luajm dhe Vallëzojm, si burim i pashtershëm i këngëve dhe valleve nga e gjithë Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia, Bullgaria, Rumania, Ukraina dhe të gjitha trevat e tjera pjesëmarrëse në këtë festival, ku kumban fuqishëm dëshira dhe krenaria e çdo grupi për të shpalosur traditat dhe folkun e tyre. Në skenën e këtij festivali kanë interpretuar gjatë së një viteve më shumë se 300 grupe fëmijësh, brenda dhe jashtë vendit, duke sjellë në qytetin e Durrësit një larmi ngjyrash që pasqyrojnë kulturën e qyteteve dhe rajoneve të origjinës.